Beki. Radio Taxi Beki i shpejtë i sigurt dhe komfort ofron shërbime 24 orë. Pasagerët e vet të rregullt i shpërblen çdo javë me nga një CD. Çdo muaj televizor, DVD, mikser dhe studio muzikore. Dhe për 20 pasagerët e vet më të rregullt pushime në Antali. Radio Taxi Beki. Hanan, atë në të shtrihesh pak. Shumë po shqetësoshe, nan. Nuk e nevoj. Petriti është mirë ti vetë bisedove me të. Po, po. Çka tha Petriti? Kur po kthehet? Nuk me tha asgjë, por për së shpejti do të kthehet. Mbram për sëri e pash në ëndër azemin. Po të mundoj në ëndër ato i nanë. Gjithë ditën po falesh për raskapit organizmin tënë. Nuk kom nevoj ka shumë të shtrihem. Fije gjumi nuk kom në sy. Edhe nese nuk flen, shtriju, pusho. Dhe mos që me një herë të falesh. Tjetër nuk më kam betë. Pos të fale me t'i lutëm Zotit për Petritin. Erdi fundi. Kur me ndoj nga një herë, Bile te për kom jetue. E jo, besa. Jemi marvesh ne të dyja. Mase pari do t'a presim të na ktheje djali e mandej. Mandej do t'a martoj. Të na vje nusja në shtëpi. Bata ullë nusën e Petritit në prehen. Nuk u zëmë me vdek. E sholle e më gjallë pres të më kthehet Petriti se nusën. Në... Ka në dullë të shnusja ti. Si të kthehet? Si të kthehet të ta bëjmë dasme? Kreti ja kam bo gati. Me dukat, me fustane. Vetëm veli ka met pa jable. E di se e bë gati për nuse. Për nusen ku po mërë. Edhe një dit ma përmende pak. Nusja është gjetur moti, mam. Ku ja ke gjetë që më nuk për e di? Nuk e kam gjetun, por dhe djali e ka gjetë para se me hikë në Gjermani. E më shef ke prej meje. Një ditë para se me hikë me tregoj. Po ma hitësh. Po ma hitësh me ma bo mua qefin. Jo, mam, jo. Nuk për ta boj qefin. Vërtetën për ta them, nusën e ke pa edhe ti. Unë e pas kam pa? Nusën e Petritit? Ka
ta qëtëso. Kur smurik si vjet dimri, ajo vajsa që erdi me të vizitue që të truni për të kaj. A te kujtohet? Ajo, a? E mirë ishte. E bukur. Bili unë mendova dhe thash me veti, qenë ka e bukur për Petritin. Ishte e bukur. E bukur, po djalë jonë është me e bukur. Më i njusë. Kështu më ndesha dhe une për Azemin, parë se më të marë ty. Thojsha, nuk ka nuse për djalin të. Nuk e pas kam ditë, shkrejta. Se po marë nuse për veti, jo për djalë.